Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në monitorime. Po e nisim, po nga ta nisim? O po nise o ta nisun. Na, dakord, po e nisim nga emisioni opinion. Se kemi të rea lidur me atentatin që ndodhi në Durrës para disa ditëve. Nuk ishte një histori e panjohur, thash para se të shkojë detajet e atentatit. Le të shohim pak a shumë gjërat që në një farë mënyre ishin paralajmëruar dhe kohën pare. Para është paralajmërimi që ndodhi 4 ditë përpara se atentati të ekzekutohej pikërisht në studion e emisionit Opinion. 4 ditë përpara se atentati të ekzekutohej pikërisht në studion e emisionit Opinion. Shihet se çfarë është deklaruar, thash edhe një herë, në ditën e hëndër, kohë që atentati ndodhi ditën e premte. More foni! Shpate, po atentati u bë në Durrës prokurorit dhe jo në studion e opinionit! Mos fol kot, zoti Fevziu e pranon vet që 4 ditë përpara atentatit është ekzekutuar në studion e opinionit! O, po si ka mundësi që atentatit e ekzekutohet, ha? Po që të duhet ty si ka mundësi, ha? Ua, po si s'ma duhet, po, nuk të duhet se është një opinion i zotit Fevziu në emisionin Opinion! Zoti Fevziu, mbyllja gojën palot, më shtëllute, mbyllja... Pusha! Ndërsa tani, do të shkojmë deri në kuvendin e Shqipëris, se kemi leksione majmërie. Teksa shqiptarët me zi sigurojnë kafshatën e fëmijëve, Gentin, kur e bëm minister, duke si emigrant nga Lampedusa. Dhe sot janë zmadhuar faqet, po jo për shkak të integrimit. Sot janë zmadhuar faqet, po jo për shkak të integrimit. Se ka pas maraz për negociatat i shkreti. Dhe ma mbajnë këta ministrat e tjerë me kokra gruri, me kokra nisi, për e bëjnë si gjel deti për ta pre për vitri, për ta ngërmish, se për pensionistat nuk ka gjela deti, do hajmë Gentin. More foni, se sot u abita e tëra. Shkep? Unë nuk di që faqet të zmadhojnë nga integrimi. Si ka mundësi kjo? Duhet jetë e vërtet, sepse të gjithë ministrat e jashtëm të vendeve të cilë u janë hapur negociatat, u janë fryrë faqet palomë. Po. Faqe integrimi që Po që do t'a therin për vitin e ri, ministri në detyrë Gentin, nuk të bëri për shtypje ty! Po ku ti më zdi që tim, po mirja e therën ministri si pas zotit Alimi. Po kush është ai pensionist që të hajë mish emigrantit Lampedusës si moj paloma? Si pas zotit Alimi, apo si jo? Si pas ati, më si pas ati! Ndërsa tani, pak sport! Në fakt, bileta sporti! A shrizde të të skandal, a ka që s'ki këtë? Shqipëria që ka vërtet vëndi qudirave. Që të shikosh në ndeshën Shqipëri-Francë, i e detyruar të marrësh edhe biletën Shqipëri-Andorë. Si mund të shikoj të dyja ndeshjet? Po se s'ka lek, është vërtet ajo shpreha që Shqipëria futbolin nuk që ka për allergjit. Si ka mundësi që të ndodhë kjo? Ja që ndodhë, se bukën e misit që në shisin e para viteve në djetë, si kujtonë se e shisin, ha? Meri një bugruri, do meri edhe një të katërtën e bukës e misrit. Babanace i thoshime në vlorë, paloma. Po njerëzit nuk duan të shikojnë ndeshjen me Andorën, more. Pse të blejnë biletën? Këtë babanacen. Unë jam e fshëfën. Kush është tifoz, nuk bën dallime. Pse ekipi kombëtar nuk do mbështetje kundër Andorës? Ç'është ky racizëm? Kjo është e ulët për një vend që aspiron të bëhet vend evropian, paloma. A, më fal, po nuk e pash kaq thellë. Hello, vajz. Hello. Hajde, hello. Tani do të shkojmë në Australi, se nuk më ke çuar ndonjëherë atje. Nuk kam çuar, jo. Ndërkaq, edhe në Australi janë regjistruar rreshtet e para të shiut. Në këto pamje, duke se shiut janë gëzuar më shumë fermerët, pasi prej kohësh Australia po përjeton të sadësirën më të madhe. Këta australianët nuk janë vete, more! Gëzuin se bie shi, te ne përmbys se dy njaja! Imagino, paloma, ti ishe ti fermere, dhe të dilje rrugve kështu si këta australianët të gëzoje. Po, qdo vende, moj! Unë më të dalë kështu e dikur, ma! Vetëm poran para nga qeli, por jo për shi, u qyqë! Paloma, do para nga qeli, australianët një pikëshi. Si unë da kështu kjo botë? Një përmbytet e tjetëri qanë me losë. Ndërkaq, edhe në Australia regjistruar rreshtet e para të shiut. Në këto pamje, duke se shiut janë gëzuar më shumë fermerët, pasi prej kohësh Australia po përjeton të sadësirën më të madhe. Ku po shkon kjo botë, nuk e di asnjëri, nuk e di asun, nuk e di asti. O, që gënaqëm. Miqtë dashur, këto ishin dhe monitorimet për sonte. Ju urojmë të gjithëve natën e mirë.